Partitë politike gjatë fushatës zgjedhore kanë shkelur masat anti-Covid-19 dhe vendimin e mashtit për tubimet elektorale në hapësirat e shkollave. Kështu u tha në konferencen për mediat e mbajtur nga Demokracia në Veprim, e cila kritikoi kandidatet që garojnë në balotazh se asnjëri prej tyre nuk e ka bërë të ditur ekipin qeverisës. Ky rjet i OJCV-u ka bërë thirrje qytetarëve që marrin pjesë sa më masivisht në zgjedhjet e nesërmet të balotazhit. Të gjitha subjektet politike kanë bërë shkelje flagrante të masave anti-Covid gjatë fushatës zgjedhore për balotazhin e së dielës. Kështu deklaruan përfaqësuesit e rjetit organizatave jo qeveritare Demokracia në Veprim. Eugen Cakolli tha se mbajtja e tubimeve në shkolla paraqet shkelje edhe të vendimit të Ministrisë së Arsimit që ndalon një gjë të tillë. Menjëherë pas raundit të parë të zgjedhjeve, fushata e kandidatëve të subjekteve politike është vendosur nga ajo digjitale tek aktivitetet tradicionale që kanë përfshirë tubime me pjesëmarrje shumë të madhe qytetare apo edhe defilime në përsheshje publike. Ndonëse nuk kanë munguar edhe postimet në për rjetet sociale, format më të shprehura të fushatës ishin tubimet dhe pjesëmarrja në emisione televizive. Sa u përket koalicioneve, Cakolli tha se kjo ka qenë shprehur në pothuajse të gjitha komunat, por që nuk janë bërë publike. Sidoqoftë, edhe pse programet janë bërë publike, nuk është bërë e ditur se kush do të jenë personat përgjegjës për implementimin e programit në sektor të caktuar, e në këtë drejtim, asnjë prej kandidatëve në garën e balotazhit nuk e ka bërë të ditur se cili do të jetë ekipi qeverisës. Demokracia në Veprim ka bërë thirrje qytetarëve që të dielën të dalin sa më masivisht të votojnë dhe të respektojnë masat anti-Covid, derisa njoftuan se gjatë zgjedhjeve kanë angazhuar 90 vëzhgues në të gjitha komunat ku ka balotazh.